Si që anonqova pak më parë, i ftuar në studion e ABC News sonte në këtë mbrëmje është nënkryetari i Partisë Lëvizja Socialiste për Integrim, zoti Petrit Vasili. Zoti Vasili, faleminderit që erdhët në studion tonë. Në fakt ka qenë një mbrëmje shumë e ngarkuar elektorale, në këto 3 orë transmetim të paktën unë kam pasur vetëm lidhje direkte nga një qytet në tjetrin dhe një prej lidhjeve direkte ishte edhe Tirana. Lëvizja Socialiste për Integrim mbajti konventin e gruas pas një entuziazëm të madh. Në fakt, si po ecën fushata në përgjithësi? Besoj që vetë konventa sot me grave të Lëvizjes Socialiste për Integrim, mbase është edhe shëmbulltyra e asaj që po përjeton LSI-a në këto javë të fushatës, po së themi ditë sepse kanë disa javë që fushata është intensifikuar, dhe besoj jo thjesht dhe vetëm entuziazmi, i cili ishte i qartë dhe emblematik, por besoj që edhe përmbajtja që u demonstrua, qoftë në fjalën e gjithë kandidateve, që do të veçoja kishte një përmbajtje të vërtet dhe cilësi politike të veçantë, por sigurisht edhe sinteza politike që ishte në fjalën e zotit Meta, ku kishte shumë racionalizëm dhe qartësi, njëkohësisht dhe gjakftotësi të madhe, gjë që i nevojitet kaq shumë, jo vetëm fushatës, po dhe të ardhmes vendit, sepse shpeshherë tonet e eksituara që dëgjojmë, patetizmat pa fund dhe pa mas, të cilat e kanë kaluar pragun e arsyes, sigurisht të vënë vështirësi të madhe dëgjuesin dhe elektoratin në përgjithësi, kështu që do ta veçoje që fjala e zotit Meta kishte vërtet atë mënyrë të foluri, ato mesazhe dhe atë qartësi që vërtet i duhet zgjedhë si shqiptar i cili duhet vendosë për të nesërmen e tij. Në qoftë se flisni për këtë qartësi, këtë gjaktotësi që i duhet në fushat, a do të jetë kjo qartësi dhe gjaktotësi nesër ku mund të ketë një përballje Meta Rama për postën e kryeministrit nëse Aleanca ku ju merrni pjesë fiton? Besoj që miqësisht po e them këtë gjë, besoj që ky është një argument që jetoi ditët e tija, sigurisht ishte një çështje mediatike, nuk ishte një çështje politike. Nuk ishte një të tillë. Po në një prej mitingeve të fushatës elektorale. Nuk është thënë asgjë. Në një miting fushatës elektorale, njëri prej kandidatëve tanë, i cili me shumë qetësi dhe besoj dhe me shumë njëkohësisht edhe me entuziazëm që fushata do jetë, bëri një deklarim dëshirë personale dhe cili do të ishte ai që në një 3 parti të rëndësishme të vendit që hyn në garë, në fundit mos kishte dëshirën që dikur në një moment caktuar të kishte kryetarin e Lëvizjes Socialiste për Integrim, i cili ka qenë kryeministri i vendit, nuk është një ngjarje kjo. Ngjarje sigurisht është për ata që nuk kanë qenë asnjëherë. Përveç të tjerave u dha dhe i entuziazmit të masës i dha dhe një ton të ri, një tonalitet të ri. Sigurisht besoj që media, më tepër ajo e anshme politike kuptohet, u përpoq ta përdorte majtas e djathtas për të stisur një argument jashtë argumentit, por çështja kryesore është kjo. Aleanca për Shqipërinë Evropiane është fare qartë, shumë sinkron në objektivin e saj politik. Besoj që tendenca dhe kundërshtarëve për të shpërqendruar aksionin politik sigurisht ishte një po e quajmë tentativë. Në moment caktuar kishte elemente foshnjarake, konsumoheshin miliona fjalë për një çështje që nuk ishte çështje, për një argument që s'ishte argument, për një ngjarje që s'ishte ngjarje, dhe në fundit jemi sot shumë përqendruar, sikurse e përcollet në ditën elektorale edhe të LSI-s, ku argumenti kryesor është ndryshimi patjetër i qeverisjes së vendit, dhe jo vetëm ndryshimi i qeverisjes së vendit, por dhe marrja e përgjegjësive të artikuluar qartë, sepse prandaj në krye të herës thash që fjala e zotit Meta ishte shumë e rëndësishme për racionalizmin dhe për orientimin e qartë që jepte. Pra, jo thjesht të marrim qeverisjen, po të dim. Mendoni që do të ketë një përballje Meta Rama? Në opinionin tuaj, po jo? Besoj që analistët do vazhdojnë të përballen me njëri tjetrin, po jo Meta me Ramën. Dakord. Jeni i pari në listën e qarkut Fierit. Si po ecën fushata? Si e ndjeni ju LSI në Fier? Besoj që si ritëm, si temp dhe si optimizëm është e njëjtë me atë që konventa e grave sot përcolli, pra do të thotë përjetohet ky moment. Ka një klimë dhe një mbështetje që mund ta them pa rezervë, nuk ka pasur ndonjëherë në këtë dimension Lëvizja Socialiste për Integrim, ndonse Fieri ka qenë një nga do të thosha momentet shumë të forta në territorin e Shqipërisë të LSI-s. Tradicionalisht kemi pasur një mbështetje të gjerë atje, që në fillimet tona kemi qenë atje. Ka një elektorat, thosha, exigjent, nuk është një elektorat si gjithë tjerët. Fieri, Lushnja, Mallakastër janë zona
me një nivel urban të rritur, me një të kaluar të largët dhe të afërt shumë të pasur, historike, kulturore edhe ekonomike që ose doni, shumë e pasur me figura edhe politike dhe të botës së biznesit, pra është një realitet që kërkon ekzigjenca, nuk kërkon entuziazme elektorale pa vend, refuzohen të tilla entuziazme, kërkohet gjithmonë alternativat qarta, pyetja kryesore është jo thjesht dhe vetëm fitore e zgjedhjeve, nuk e diskuton njëri qarkun e fjerit, fitoren e LSI-s dhe fitoren e Aleancës, bile ambicia është për një fitore shumë të thellë, e cila do të kompensonte edhe në një qark ku mbase Aleanca nuk do kishte një rezultat të thellë, pra përjetohet kjo çështje. Dhe kryesorja është çdo të bëhet me qeverisjen, sepse me të drejtë e gjithë mundësia, potenca, çfarë bart me vetë edhe në pikpamje ekonomiko-sociale ky qark, kërkon ekzigjenca të larta sepse është tërësisht i nën shfrytzuar në kuptimin e mirë të kësaj fjale, pra ka potenciale shumë të mëdha të cilat përdoren në minimumin e tyre. Pra, në një vend ku normalisht duhet të mbizotronte një jetesë e mirë, e paqme, ku papunësia dhe varfëria nuk duhet ishin bashkëshoqërueset e zakonshme, për i të gjithë këtyre potencialeve, përkundërzi ato vrehen dhe vrehen në mënyrë të thekshme. Kështu që në rastin konkret, ne kemi qenë shumë përqendruar dhe kemi ecur shumë fort me promovimin e programit tonë, sepse ka qenë me mira pyetjet për programin dhe ndryshe nga shumë zona tjera të Shqipërisë, interesi se çdo të bëhet konkretisht me qeverisjen, pra përgjithësisht si do të zhvillohen qeverisjen e ardhshme, është në sens shumë të fortë. Por sigurisht që përjetohet një optimizëm, punohet fort për një fitore të madhe në Fier. Qartë. Po flisnim për qarkun e Fierit, po flisnim për dinamikat e curinë e fushatës tuaj atje. Ndërkohë një kandidat i pavarur është Dritan Prifti në këtë qark. Ish antar i partisë tuaj dhe si e shihni përballjen? Besoj që nuk është një argument as serioz as për të marrë në konsiderat. Ai është kandidat i pavarur. Po, është i pavarur. Po. Nuk është i varur as nga Si keni kërkues. përballje me një subjekt tjetër politik është ai? Nuk është absolutisht as interesi, as koha jonë elektorale është vërtet shumë e çmueshme dhe mira njerëz me të cilët ne përballemi janë ky target ynë kryesor dhe në asnjë rast argumentet të cilat ndjeheni kanë rëndësi rrezikuar nga votat që mund të marri? Besoj që edhe në spotin që ju patët mirësinë që të jepni dhe ishte një spot i LSI-s, ka një problematik kaq të madhe që ngërthen mira njerëz dhe besoj që asnjëri nuk ka kohë për të humbur me gjëra qesharake. Megjithatë, unë do ta citoja zotin Prifti, ka thënë në disa emisione televizive që LSI-ja do të marrë mandate nga e majta dhe do t'i kaloj djathtas mbas zgjedhjeve. Cili është komenti juaj për këtë? Besoj që nuk jemi këtu për të shpjeguar gjithë konfuzionet psikologjiko-mendore të kushdo që dele e flet lart e poshtë. Qartë. Si shikoni ecurinë e fushatës në përgjithësi? Edhe të Partisë Demokratike dhe të Aleancës që keni përballë? Nuk dua të bëj vlerësime specifike për partitë, për një arsye shumë thjeshtë e cila zgjedh mënyrën se si e saj si bën fushat. Sigurisht kam një çështje e cila sigurisht më dhe më brengos në pikpamje përtej garës. Sigurisht ne jemi të gjithë njerëz që kemi dhe një momentin tonë përtej garës, gara në një moment caktuar përfundon, të gjithë do jemi detyruar të reflektojmë për çka ndodhur dhe po ndërkohë mund të reflektojmë edhe në proces. Jam i kënaqur mbi të gjitha për sa takon Lëvizja Socialiste për Integrim, lidhur me pozitivitetin e komunikuar njerëzve në të gjithë në sfondin elektoral, po dhe në komunikimin e drejt për drejt. Ndërkohë që vret një fushat negativiste në përgjithësi, fushat e ngarkuar fort me tension, edhe me ofendime drejt për drejta, pra një fushat e lindur mbi të keqen reciproke. Besoj që kjo nuk është fushata që na duhet, dhe besoj që sot, mas 20 ca vjet, ku shqiptarët kanë konsumuar boll politik, sigurisht janë në një metaforikisht bombardim mediatik, ku në këtë bombardim mediatik atyre duhet të zgjedhin dhe besoj që mas 20 ca vjetësh, ku në Shqipëri ka filluar të përvijojnë dhe shtresat caktuara shoqërore, të gjithë presin dhe duan me gjaftësi cilat do të jenë zgjedhjet e ardhshme. Nuk kanë ndërmend të zgjedhin diktatorin e radhës apo udhëheqësin e pakontestueshëm të radhës. Kërkojnë cili do të jetë punëtori i radhës në krye të shtetit, nga i cili presin të mirat, presin favor dhe ku çdo familje do të presi përgjigje pozitive.
Ndaj, ky negativizëm shumë i madh, besoj që është një hap mbrapa. Unë jam shumë i lumtur e them përsëri që si nuk ka rënë asnjëherë në një gradë të tillë, nuk ka qenë motua jonë, motua ka qenë të ecim mbi pozitivizmin, sepse kjo është ajo që presin qytetarët, dhe sigurisht asnjëri në mënyrë të veçantë, mjaft mira familjet lodhura shqiptare, nuk kërkojnë të shtojnë negativizmat brenda vetes tyre, kërkojnë ato mesazhe konkrete, të qarta, të vërteta që keni një program për punësimin në programin tuaj. Është plani për punësimin. Plani për punësimin. Si do ta bëni këtë? Ju keni qenë pjesë e kësaj qeverie, që është ende, e mazhorancës që është ende. Si do ta kryeni këtë me aleancën tjetër që keni krijuar? Problemi është ky që problemi i madh i punësimit për ne ka qenë një krye çështje prej kohësh. Nuk është që e marrim këtë çështje sot për herë të parë. Sot ne e kthyem në leitmotiv, e kthyem në emblemën tonë, dhe ju keni parë që edhe në spotin tonë, edhe në posterat tona, dhe kudo kemi thënë voto punësimi. Pra, kemi individualizuar, pasi kemi bërë diagnozën shoqërisë shqiptare, që plaga dhe ajo që po gërryen themelin e shoqërisë familje, e cila krijon dhe tensionet të mëdha. Si do ta bëni konkretisht? Si do t'i hapni ato vende? Do mlini ta zhvilloj këtë ide sepse në moment caktuar ne patëm mundësi të ndjekim edhe spotet publicitare të partive tjera, dhe unë mendoj që jemi në qeshje të natyrshme se pash që plot të tjerë po bëjnë garë të flasin për këtë gjë. Ndërkohë do të kujtoj se po në studion tuaj kam pasur mundësi të komentoj 2 vjet më parë kur bëj fushata për pushtetin vendor, dhe ne kishim të gjithë spotet tona për punësimin e të rinjve. Ndërkohë që të tjerët bënin betejë politike. Që në atë kohë kishim konkluduar që kjo është çështja, kësaj duhet i punojmë fort. Për këtë duhet të kontribuojmë me gjithçka kemi. Sigurisht, qeveria qeverisë nuk e zgjidhte problemin, nuk e mund ta zgjidhte problemin dhe nuk e zgjidhi. Dhe sigurisht në këtë sfond të ri, në këtë moment të ri politik, sepse zgjedhjet për pushtetin qendror janë në një moment të ri politik, e kemi artikuluar dhe kemi pagzuar që vepra jonë elektorale dhe vepra jonë qeverisë duhet përgjigjen ndaj punësimit. Në planin ton, ne kemi detajuar me 10 mekanizma të punësimit, duke u bazuar në radhë parë një ekspertizë të fortë teknike. Shumë ekspertë njohur shqiptar, por dhe të huaj, nga vende shumë zhvilluara të Evropës, kanë zbërthyer dhe me detaje cilat janë sektorët ku mund të punësohet, sa mund të punësohet në mënyrë të saktë. Pra, nuk kemi thënë që 300.000 njerëz do punësohen në turizëm, po këto mundësi me këto incentiva krijon bujqësia, këto krijon turizmi, këtë pra detajuar dhe me mekanizmat që e stimulojnë këtë punësim. Pra, secili njeri që merr dhe mendon ta votojë lësin, ka përgjigje të qarta në planin ton, ku ne themi në mënyrë konkrete që këto nuk janë ëndra, dhe mbas 4 vjetësh do të thoshin që menduam kaq, po nuk i bën dot, por janë realitetet të cilat realizohen me politika të qarta dhe të thjeshta. Pra nuk janë nga ato që do të mbeten dhe mbas 4 vjetë do të thuhet që kishim 300.000, po nuk bëm dot as 50.000, sepse specificiteti lejon realizimin e tyre në një mandat 4 vjeçar. Zoti Vasil, ju falenderoj shumë për intervistën në studion tonë. Ndërkohë, regjisi propozoj të na kalojnë në një tjetër hapësirë për të kaluar në një tjetër informacion.